Transparencës e dyta ke individet të cilët kanë personalitet të thonë vërteta. Dhe këto për shumë unë një atriboj që duhet i thosht e Zoti Majko, nuk në të rrimë mësi kukull në Kongres dhe të përdoret në atë mënyre nga Zoti Rama. Zoti Gjafa artikulon, por kuptohet dhe pozicionin që ka marrë, tani është pozicion shumë i vështirë me komisionin e ri. Zoti Braçe që në këtë kongres nuk u ndje, të paktën në parlament e ka ngritur zërin. Kurse sa i përket të tjerëve lënë jashtë zakonisht për dëshëruar. Do duhet pyetëse bëjmë për ministrin e, ministrin e Brendshëm e diskutuam, të financave diskutuam, ministrin e Mbrojtjes. Po, unë mendoj që përkundrejt asaj që lidhet me respektin ndaj Zotit Vengu, se mundohet të marrë një profil jashtëzakonisht ulët dhe jashtëzakonisht. Ka qenë ndërtuar kabineti i ministrit jashtëm, më pas disa detyra të tjera, drejtori antikorrupsion, kryeministri, më pas drejtori i portit në Durrës, mos kam gabuar, mos kam harruar në një post tjetër. Pozicioni i tij, sidomos pozicioni i primatit të portit Durrësit, të tregon që ai realisht është i maturuar. Sepse të futet që ke pjesa menaxhimit, ke pjesa strukturore, korrupsionit dhe tjera. Problemi është vetëm në këtë rast që mungesa e transparencës dhe mënyra e përcjelljes individëve pa një lloj përgatitje, pa çka se sot kanë marrë një feedback të mirë ministrat respektiv të Brendshëm dhe të Mbrojtjes, në një farë mënyrë bën ekzekutivin që ti të shkarkohesh nga pjesa idealiste për të mbajtur një post. Sepse ti merë një post do të aqosh nga pika A në pikën B. Dhe kur ti për shumë në asamblet më përpara, njerëzit e Parti Socialiste nuk dinin se që farë dhe përsh. Ma dhe do të ndaj me ju dhe agenda e Kongresit. Dje. Ishte e padukshme. Kuptohet që u shpjegua, për agendat e Kongresit bëhen të dukshme, bëhen publike shumë kohë përpara. Dhe të lëvizësh Ministrin e Mbrojtjes të një vëndit NATO-s, unë mendoj se duhet marri pa ko. Kuptohet që në këtë rrasë shdo kush mund të thot qeveria drejtohet nga Zoti Rama, ndërsa kritika tona janë një pik në oqean. Por të pak të në demokracia i ka këto, dhe të them një element tjetër, ekzekutivi Zotit Rama ka humbur përgjegjësinë ndaj legislativit. E para po ta shikosh me kujdes, edhe grupi parlamentari PS-s nuk bën vërejtje, përveç e thamë Zotit Braçe dhe Zotit Gjafa. Për para. Duhet bërë ndalimi, po. Më pak disa herë të Zotit Majka. Kurse përsa i përket opozitës, o do mbaj regjistër vazhdimisht kritik për çdo gjë, o realisht nuk do adresoj probleme reale. Megjithëse ata duhet të thënë për hir të vërtetës, në muajt e fundit, kanë kontribuar jashtëzakonisht si me problemin e inceratorëve dhe me problemin e sistemit TIMS. Po. Por realisht, ekzekutivi tek ne, po thuaj se nuk jep fare përgjigje. Dhe këtë e lidh me paraqitjen e Zotit Rama për interpelancat, të cilat edhe mendimin e zonjës Nikolla janë anashkaluar. Okej, tu duhet ndalem tashmë, sepse duhet qenë se jemi në Republikë Parlamentare, në njëherë kryetari parlamentit, parimisht duhet i pari i vendit, ose i dyti pas presidentit, tashmë kemi Elisa Spiropalin, kryetare e kuvendit. Po. Do duhet një komentuaj. Mendoj që është pak e tepruar, sepse si ministre e shtetit pa portofol, në mbarvajtje me parlamentin, ka një stonim shumë të madhë, sepse zonja Spiropali vërtetje është përgjigjur flak për flak opozitës. Por ajo ka qenë në parlament, jo për të përgjigjur flak për flak opozitës, por të regulon të sa më shumë ardhënjet e parlamentit me politikë. Po, detyra, job description i saj. Ky është përshkrimi punës saj. Dhe kuptohet që pedigria e saj është shumë afër Zotit Rama, por të drejtosh parlamentin tashmë do të heqësh dy lëkura. E para që të gjesh një lloj neutraliteti që zonja Nikolla me gjithë përpjekjen nuk arriti të gjente, po mbi gjitha dhe një ekuilibër në parlament i cili lë shumë për dëshiruar. Do të thënë dy legjislaturat e fundit, legjislatura që jemi tani ka edhe pak, ka edhe disa muaj deri në prill kur do të zgjedhet. Jo vetëm lë shumë për dëshiruar për sa i përket nivelit diskutime, po dhe komisionet parlamentare
ti shikon që nuk e përballje reale, ose ti ke ligje për shkakun që kalon në formë rufe, siç ishte ligji I armëve tash. Po dhe ligje të tjera. Dhe zakonisht njerëzit të cilët u dalin për zot problematikave janë shumë pak. Dhe kjo tregon që e para parlamentit duhet reformuar, po nga ana tjetër njerëzit që kanë lidhje me mbarvajtjen e parlamentit, në këtë rast zonja Spiropali dhe zonja Nikolla që ishte, nuk mendoj se kanë kryer ashtu siç duhet. Po mendoj që me zonjën Spiropali opozita do ketë jashtëzakonisht